Të dashur shikues, përshëndetje, jeni këtu në shoqërimin tim dhe të emisioni tashmë që është bërë një përditshmëri e juaja dhe besoj që kaloni çaste të mira duke mësuar shumë receta të reja gatimi gjithmonë. Nga shumë zona të cilat i përzgjedhin, por ato i përzgjedhin vetë recetat që i gatuajnë për ne dhe për të gjithë ju shikues. Pra jemi me emisionin ton Kuzhina Jon, e cili si gjithmonë transmetohet çdo të shtunë në orat 18 dhe reprizat e dielën në orat 13. Por sot jemi në qytetin e Prishtinës, jemi tek Zonja Blerina, më falë të lutëm, Blerina Sheo Limani. E dashur përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që je pjesë e jona dhe pjesë e emisionit tonë. Vetëse të dashur shikues, Blerina vetëse është akoma duk to dhe ka më dhe për parsën edhe besoj që je bo gati edhe. Po na tregon për këtë shikues, se të s'po du me zbulon që ka kime na përgatit sonte. Përshëndetje për gjithë teleshikues të juj. Faleminderit që më keni përzgjedhë mu. Unë sot kam e bo një baklov. Specialiteti jem tash e pak ko. Se pikrisht baklov, po du me cek edhe për kritë që kujse që Blerina ka biznisin e vetë tashme që e ke hap edhe përgatit baklova në ndryshme, që ka të përgëzoj, sepse rash të jemi mësu gjithë mund që nona tona, pak ma të vitra, i edhe vetë non, për je non e re, kështu që pse pikrisht ke vendos me hap këtë biznes? Unë gatimin e kompasion, baklovat mi përgatit. Kënda shumë mi hongër. Kom qenë kurioze dhe kom fillu me mësu edhe tash... Tash të dhe ke po biznes tonin edhe që shpët që kam përgjithësi? Mirë, është fillimi, është mirë. Apo i kërkuj baklava të të? Jënë të kënoqën njerës, ajo është për mu shumë po mbit gjitha dhe shumë do me thonë që dhe ajo më ka shty, do me thonë kur ka qenë dikush i kënoqën, kur ka porosit për herën e dytë, atëherë do me thonë jëmë ndi shumë e blersume edhe... Faleminderit shumë që e ke përgjithë këtë recetë, është era e parë që dikush në kuadër të emisionit përgatit një baklov. Po du mi ditë pak menimin tanë, sepse në shikim pare se kur ta dëgjojmë fjallën baklov, na do këtë një recetë pak ma, që zxotë ma shumë edhe e ronë, minë erdojmë, ua, baklov, zxotë shumë. Që është ta mërmenë aty? Realisht, recita nuk është e ronë, mirë po realisht është e ronë si procedurë edhe Kështu që përdo me to, me qëllim nga kalom Blerina më ardhë herët, kështu që me nashku krejt dita më mirë me baklavën. Po pëse që ja vlinë edhe kemi me transmitu shumë dashurie dhe një recit të mirë kemi me nëzirë. Kështu që pa unë burko, na të dashur me shkoj me njerë me një blok marketingo dhe këthejmi të këta vullina e Blerines për me pa recitën që ka më në përgadit, pra që është baklava. Mosu largoni. E dhe dashur mi që ndohë që të blokun e marketingut, ku ju jemi minios për gjitha ta që na supportojnë. Normalisht që një falendrim shumë i madhë shkon e nkas për emisionin ton që është fabrika më e madhe këtu në Kosovë, fabrika e Lirit, e cila për zonja tona, për zonja cilat na përgadisin recetat të ndryshme, na duron nga një pako, që përdu me adhuru dhe Blerinës, po përdu me i cik paka shumë qfarë produkte janë. Këtu kemi një takam, pa këtu një pas na vendos dë, kështu që dë qofshin për ty, edhe disa produkte ushqimore që janë të gjitha produktit Kosovës dhe besoj që keni Prizrenit, po. Se Prizrenit? A, sa mirë. E përshëndesim shumë, faleminderit shumë, Lirin, që je gjithmonë me ne. Mune shumë i vendos dikon që në marisht t'i gëzani. Faleminderit shumë. Na kemë ullë aty të ratu në poqën në pankon, se donë procedurë e baklavës, kështë që i mjera ato këto, edhe më nga tregu tashtë, e pas ke sistemu edhe fletorën, që më nga tregu se t'janë përbërsit, normalisht pa i ditë përbërsit nuk më nga me ditë që është përga ditë në një baklavë. Po, për me qenë ma e sakt i kom... Kështë që po mësona edhe one, se nuk di me qitë baklavë, kështë që prej me edhe prej tjerve. Hajde, Blerin, që t'janë përbërsit? Përbërsit e brumit janë mili, 1 kg deri 1.5, varet edhe nga sasia që dur me bërë. Unë baklavat i mija i bëjmë 85, se cila baklavë. Edhe për ato pit, mund duhet 1 kg e gjithë mjerë. Po du më ndërpri pak më falë. Esenca është që besoj gjithë mund me thonë që krej dina me bo baklovën, po besoj nështë ta dalon kush e përgati, si cëla e ka nështë atë mjërën edhe dora krejtë. Se përbërsit nuk ndryshojnë veja, po, jep njët, mund me thonë si për mu, si për gjithë, po dora. Pra të pojnë, ta faj të aprovoj baklovën të anës, si ta se titrës. Vashdo, më falë që të ndërpri ta. Qumsht ose kos ose jogurt, nuk prishpun, me këta tre përbërës, mujnë me qenë
Po, pjesë që e përgatitis baklavës. Një filxhan lëng djathi, një paqet bakin ose peciv, edhe një paqet e vogël me sheqer vanil, për me neutralizu erën ose aromën e fezëve. Dëmë nuk të janë përbërësit. Ta janë përbërësit. Kryshen shikim të parë, dhe që ishtu, lasa pak përbërës, po kryshet po, tonat punë edhe sa shumë kohë të merë, kështu që po, për ty se ki problem. Je pas përbërëse, besoj, për të krejt ju shikus, Blerina na ka kursy pa kohën, pas jedim që zgjatë shumë kohë. Procedurës baklavës, kështu që brumin e ke po gati, po për hy transparentës, na po i tregojmë që është batë edhe përgatitja e brumit, kështu që me ditë. Fillimisht vet i tundim, unë i qes me 7, komplet 7 vej, 3 janë vetëm të kuqër në vej. I tundim vet, nja, për afërsisht 3-5 minuta është mirë me u. Teri dijet edhe po, që për me ratë masin po. E dur. Pas ta e qesim vajen, qumshtin, mandi peciva, po. Shkon në mjell, maj mirë. Më përzi që më tonë mërë. Edhe qeqir vanila mundet më qitë edhe të vetë. Nuk ka problem. Po, nuk ka problem. Brumi bëhet as shumë i fort, po as shumë i butë, se pastaj lëshohet shumë. Po, nëse bëhet i fort, ngurcohet. Nëse bëhet, po, ngurcohet me kohën, edhe është problem pastaj në procedura tjera, në tollimin e pikë. Po, edhe dalë edhe ma kështë. Dëmë dhe kjo është procedura. Dëmë dhe thonë, po, brumi li, edhe bëhet brumi edhe lihet të qëndrej një orë, dhe pushë. Po. Pastaj ndohen në dy pjesë. Si në këtë rast që ti i ke nda? Po, dhe me thonë për të dy petë, edhe po në kulasht në këtë. Po normalisht këtu që i pojshu nuk janë të tërë, po jo, nuk janë të, tishtë kemi marrë një pjesë, po, pastaj edhe... Po që të petë, i bjerë nga 4 kulit. Aha, për sa petë? Për me dy shtrejtë, dhe me thonë në mes ka arra, edhe së cila pjesë i ka nga 45, që i bjerë në total 80 pjesë. Se e sinë qarë se nështë të më pëtë bëjë pyti, po vili po besë që në këtë anën temë që ndrujnë prapa mi edhe shumë vajzat tjera që nuk ka një uri për baklavën, kështë që mësojnë diçka besaj. Nëse kanë dëshirë, është e lejtë, nuk është shumë e lejtë, po me pasion, me dëshirë, është diçka që mundet më mësu. Si kur të gjekë mësu. A do të shpesh me pas shumë përësia kështu dhe ka njerë të o, Blerin, kam janis. Ndodh, po, dhe me thënë tash jë mësu edhe i koordinoj punë, po. Edhe dolin të mira që është me besë kemi prëvo dhe në fond. Okej, dhe më thënë tash të besë kjo procedura është, tash kemi minis edhe me... Me i tolu. Me i tolu. Hajde, po, më përko. Blerin tash të e të cekëm edhe kritë për bërësit, pjesën tjetër e cekëm të brumit, pas të të hëllimit. Pas jau kemi dhe në formën rrumbullake, po. Kulaqet bëhen sa një orë ma e madhe. Dhe me thonë, ajo idealja është kjo formë. E, cëla pjesë është ma e fështirë, Blerin, gjatë kritë përgatitjes? Brumit, hëllimit, pjekja? Hëllimit. Besoj, gjithë janë indikatorë që lujnë rolin në baklavë? Se cila pjesë i ka rëndësin dhëtë me... Në njëna pjesë, asë njëna pa tjetër nuk mujnë, po njëna pak ma e vështirë, besoj. Të hëllimit pa tjetër, peta do tjetë sa ma e hullë, sa ma elastike. Pa tjetër. Tash, pas ja o kemi dhe në formën rrumbullake, i shtrim me një madhësi, jo shumë të madhe. Okej. Blerina veç kështu para kamerave, po punon ka dal-dal, se kur t'ko përësia, nuk i ku ka dal-dal si zoj me punu. Shumë mirë, besoj, për ndryshe qarë profesion e ki, Blerin? Unë jëmë psikologe. Psikologe? Po. E qitë, por e zatojshë që e ke kri psikologjin. Faleminderit. Me profesion, jam marë vetëm një vitë. Një vitë. Atë po, atëherë, kur edhe kisha mundësi, pastaj martova, linda fëmijë. Je martuar, sa fëmijë ki? I kam dy vajza. Vogla beson? Po, njëra është 5 vjeqare, tjetra 4 vjetë. I kom pas ofër dhe... Sa mirë? Për një kohë jam shput nga gjitha aktivitetet, sepse... Që shumë vajzat? Me u përkushtu. Vajza e madhe që e Zana, edhe i dita Lira. Ti pa që mi ime të shëndesë në dhijat. Për momentin janë në kopsht. Edhe onë e kom kohën dispozicion. Kështë që... Rahat. Më së më nga pengu. Pesa që së nga kështë... Zbese që nga kështë më pengu, po... Jo, veç nga kështë nga mbëlsu. Emisionit se jërë matë qishë me... Matë të mbële se baklava. I përshëndesim qikat e mamit, qikat e Blerines. Okej, më nëshme vazhdo se më kanë janë dërpraz, kështë po... Si ki problem të përgatit e të visedu. Jo,
për ndryshem, më the edhe në fillim, prapa kamirave që je master për sociologjia, po. Bëse është pak vështirë më ju përkushtu sa familje, sa profesionit, tashmë edhe biznesit, po, po. E gjoni mes, besoj. Po. Kur bëhesh non, mendoj që e zbulon veti një energji që kur nuk e këti qeki, edhe mandej motive shumë ai madhë, dhe energjia është hala ma e madhe me bo edhe ma shumë. Edhe ma shumë. E zakonisht, do me thonë, gjithmonë i tholloj vetëm nga dy petë njëra me tjetërën. Mm-hmm. Është ma e vështirë shumë për më tholloj, se nëse ka sa ma shumë... Pse zakonisht tira tira nuk tholloj, për shumë dikush tjetër e prekura ma shumë? Dikush i tholloj me 5, dikush edhe me 10, po, ajo është ma e letë. E pse i banë me 2 për shumë, del ma e mirë? Po, del ma e holë, del ma e mirë. Ma e mirë, po, që ma vështirë që nga. Po, ma vështirë është, shumë ma e vështirë. Pse sa ma e vështirë, del ma e mirë. Po, ma e mirë. Unë i bëj me shumë përkushtim, edhe me shumë dashuri, edhe, do me thonë... Është mirë, se pas taj kur ta pëlqenë që të punën që banë, kërkosh, edhe që është të ecë biznesi, shala të ecë mirë e ma mirë gjithë. Unë du me nda shumë ma të knoqën ata që e provojnë, se sa unë që e bëjnë, normalisht. Ta është të kemi Ramazanin, mas Ramazanit Bajrami, kështu që blirina pun. Pun. E për pas taj dosma të dosma t'i bërë. Na i lidhe mirë. Po. E fate probleme pra nuk kur ta dërgova ftesën edhe jo, që në pjesë emisionit? Jo, me shumë kalsi, jo, nuk e pata probleme, nuk e kam probleme. Shumë mirë. Jo, me hapën, me shumë kalsi. Në marrë ishte ca këmë dhe më fillim që është veç disa pjesë të brumet, jo gjepa, dhjet që baklava ka me dole plo, po. Mirë që edhe shikusit me pas mundësi me i pa veç ato pjesë ma kryesore që janë, pas i dhjet që është procedur që zgjatë. Zgjatë, unë zakonisht i baklava e përfundoj për 3 orë, dhe të thonë të hollimi, po. Pas taj prerja merë kohën e vetë, pjekë. Mësë shumë ti. Të bëdhe një baklav, unë e pjeki 5 diri në gjështë ushë. Ua, po zgjatë ka? Zgjatë. Erdonit, mësë më trishta. Jo, jo, se... Ndërku mundesh me bo dhe punëtjera, vetëm se për kushtimin dhëtë mja... Mja bo, me këqyrë se mësë pëdiket. Pas... Do me thonë, kjo është procedura, pas i të bohen kulisht në formë të rumbullafket. Pas i të bohen këtë formë, është mirë që të rinë të mbuluar me folje najloni ose me një pecet për gjysore, se lëshohën edhe ma shumë edhe bohën edhe ma të buta, që është, dhe me thonë, ka ndikim pastaj në të hollimin sa ma të ma të petve. Okay. Se cila procedur e ka rolin e vetë edhe kohën e vetë që e donë edhe nuk bën me u anashkallu, sepse pastaj në procesin tjetër ndikon. Para se me vazhdo me pjesin tjetër, po më intereson me ditë, kur ka që njëra parë që ke të hullu një baklave dhe prej kujtë e ke mësu kështo? Nona jeme, është njihet nonën tonë si një kuzhinjë dhe shumë e mirë. Okej, sa mirë. Edhe unë gjithmonë e kam po ato, ka pas raste kur i kam ndihmu, po gjithmonë kam thënë ne kur s'kam më shumë të mposi si te. Kë ka qenë edhe... njëra na jo të kështu që. Po, është e njëjta. Edhe kam fillu kur jam martu, do të thonë disa gjona do të më është dosh mi atë që kanë pritë si të martu. Edhe po, pastaj jam suf, ka dalë gradualisht jam suf. Edhe pitet i bëj, mirë po me baklavë më ka shkur shumë marë dhe shumë mirë, e kom pas shumë të letë, baklava e parë që e kom bëm, më ka përqy jashtë zakonisht shumë. Sa mirë. Edhe për më ka shumë. Edhe që shtu t'ka të stimulu, bëse ka t'i zotit që ti t'ashtë me vazë biznesin t'ana dhe me fillu me vazhdo me baklava. Hajtë se na ja kresu ma biti, që ka kemi me bë t'ash? T'ash i la me pushumi, edhe pas t'e vazhdo me procedurën t'jëtër. Okej. Veç të ndodh që të full me ullodh, kështë që unë jam ullë pa këto, edhe për këqyri blerinën, ashtë ta pëmësona. Kështë që të regoj në kuzhinën... Të zvolodhe shë ullë, nështë përdo ma të bo baklava. Të zvolodhe shë ullodh, a ullë a këto. Kështë që tash blerinë pas i ka përshu brumi 30 minuta, po vazhdo me petat. Gjithë mund po e cikmi që janë vetëm disa prej petave, pas i dje që baklava koma shumë. Vetëm dy, kjo e lu në rullin kryesorën, dhe më thënë, cilësin e petës, dhe të baklavës, normalisht. Sa ma e holë, sa ma e gjatë peta, ashtë ma e mirë dele dhe baklavë. Dhe më thënë, është gjithë shka pëndore në baklavë, 100%.
100% bio. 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 Varet sa bio sa girina. Valla, pak të baklavat, të mira. Mira veç më të munu, më të trash. Po, do të me dit pak një mas. Baklava, pak ma, ma e rol, ma për shef. Jo, që për ty, ma e rol heq. Jo, për më. Për nështë ta, të bon pa ja ty në stop, të njërën. Jo, jo. Do shta me gjela është ajo tjetër. Ndjesia me baklava jo. Nuk e ka. Me baklava pedim që i ki pun të mirë, po me brumna tjerë, me gjellna tjerë. Po, edhe bruna tjera. Një kushinire mirë, muna më tonë që e kushinire mirë. Ata që i provojnë, ashtë të thojnë tash. Tash më bashkë më desta, tash të më ta thirë burin, a ka më në kalëgjaj, va mira jo. Burin veç pa mjen dhëtë mja shiku, të regon gjithë shka. A po, a? Shumë mirë. Por shumë këtu, po më përqenë shumë akomodimi shpis tane me shumë piktura. Pri kujtë janë të punune, nëse e kishë ndame njive. Po tjetër, pse jo, dhe me thonë, nga ona e burritim, Vjerem është piktor, sa mirë. Renzi Limani. E përshëndesim. Përshëndesim të gjithë shkrimtarët. Edhe piktor. Gjithashtu edhe kunati Uran Limani, edhe kunati tjetër grafikat e cilit janë ato. Sa të bukur. E pas janë të shëgu për babit kreta. Uranit, po. Sa mirë. Për momentin të babit nuk pasëm këto. Përveç një portretit, po, të vjerës ti me të njërë. Okej. E burri pas ka dalë, pa piktor burri jo? Po, jo, burri së është piktor, burri është ekonomist. A, sa mirë. Edhe një të mku, dhe më thëmë punën që e bënaj, bënë edhe design grafik, po reklama. Po lëtë ka pak edhe me... Po lidhët. Këtë që familjarisht me art. Po familjarisht. Do shto ma shumë i shkon design edhe këti se sa ekonomia. A, po? Po. E të familjës tane me qka ma shumë? Të familjës ta me kompletit e rësen, ata... Baba e më shtë mjek, doktor, edhe vlo, disa e ekonomista, unë psikologë, i pas një përfshi, po më vjen që ta krejt një. Do më thonë baklava është pasion. Pasion. Po, pasion është profesion. Po. Shumë mirë. Ta zhë që përduke që përshëtrijet mirë. Po, mirë. Po. Ska qysh më së më u ba. Shtë e mësa po e shërë e sonë du mja njës najherë, më për të ka punë. Po. A ndodhë më të lotë durët ka njerë edhe natë, po, se më të me plejtë, se në në stop jo, të të mund. Jo, ti natë mos, do shta jo, mos, po. Jo. Jo. Dhe më thërë, gjithë momentet kur relaxona, kur e shohë vetën që... Pita pak, edhe me ushky së ka derë, se është shumë e hollë. Po. Ma si po i qëtë që të holla, të falët. Unë, dhe me thonë, i lo petat me u tërë, me u tha, një orë, prafërsisht edhe një orë dy bënë, dhe të mësa bëhen edhe ma të mira. Okay. Dhe me thonë, kaq, një aftonë. Kjo pjesa, dhe me thonë, besoj, për qona në tash pak në kam? Shikus, mësë më këtë këptane, edhe në pak lodhje është. A dhe me thonë, mirë është, vish një pizza këtu një që e pa, parafërsisht me pa dhe që është bat procedura brumit. Pas taj pas të hëllimit? Po, rënditëm petat në tepsi, okay. Gjyhen me gjallë, me margarin. Gjithë se harum në fillim me cik, dhe me thonë me 500 gram gjallë, për edhe 500 gram arra. Arra. Në se cilës, dhe me thonë, i qesin se cilën nga 500 gram arra. Okay, po i vendosë me nata është edhe procedurën tjetër, në tepsi, edhe, por me pa dhe pjesën tjetër edhe me vazhdo të pasta edhe tek pjekë, edhe tek shërbeti. Te shërbeti. Okay. Tash bredin pasi e kemi bërë dhe shtrirjen e pedre. Po, pedre, po. A të shkoj mirë për gjithësi? Po, me sa pa shmirë, se zavrësht ndodhë që ka në komplikacion shtrirjen e pedre. Po, kure e kanë kohën, kure marën kohën që ju duhet okay. Gjithë shka shkërën. Tash të e kemi edhe vendusin në arave. Tash është procedura po arave. Sa arave edhe njerë? 500 gram arave. 500 gram arave, okej. Okay. Unë i preferoj pak matë më dha, jo shumë të blume. Në venë matë. Më karasi që ku më ngër disa baklava janë konë ti për të blune, edhe besoj nashta e banë matë... Si cili prej neve besoj që i pëlqen ma shumë kure hanë arën e plotë, edhe po, kjo e edhe për atë thash. Fikin, po, edhe unë kështu shkon ma shumë, edhe me thonë arën shumë ma shumë shkon kështu të sisa të blume, mirë po, edhe shia është ma e mirë. Ma e mirë.
Qi ka ta i pëlqejnë baklavën? E madhja jo e dyta shumë. A po? Po. E dyta, bile ka njëherë, dhe me thonë, rritoj, thonë mos shumë se ndikon të dhamë, të vogër. Po, qashtë ta. 4 vjetë, dhe me mos kujdes, për shëndet. Gjithmonë. Edhe pëse do shimin i hajnë, po do të me këqyrë ma mirë atonën tjetër shënditit, pas taj për qef kemi ko. Pak slova, mas i është ma e rallë. Po, hajtë se... Bërë. Të përdiqme do të me pas kujdes më të më shumë, për shëndet. Për baklov jo, për baklov heq. Po ta bajo në si mami, po e marrë njot, zakonisht mami t'ju përzina gjatë. Kështë që... Me ongër. Edhe te asë, kësh në veqonë, tu përgatit në ise me këqyqa, po përgatit unë të hongër. Thunë që ata që i bojnë këtu, kur të martu unë bjenë shi, edhe më duke të është të vërtit. Po thua? Po, në kur e martu ka ra shumë shi, jashtë zakoni shumë. Më së më do të ka dhe mu që është të sitë. Edhe për e qëtë është ajo, edhe... Po, qëtë mund. Besoj kur të qërëllu të dhe biznisi keme pas nevojnë është ata për një ndimë se besoj. Se në është ta kur ki porësia shumë e cike që pas ke bashkëpunim edhe me restorante. Që konë veç të urrit puna, kështë që në është ta dhe vetë. Oshë gjo dhe po, në është ta dhe të rritën qikat e të vanët një mu. Jo, ka të interesu me dhe për punë edhe besoj që në të ardhmen rritë me ma shumë edhe. Inshallah, me rëndësivi që mu urrit. Synimi është me punësu sa ma shumë femna edhe me ja dollë. Shumë a shumë. Shumë me zgjeru biznisi edhe me pasë anët e mira edhe për të tjertë. Gjithmonë. Besoj me kohën edhe se të rritën pak edhe qikat, dalë edhe në profesion tonin, kështë që pak edhe pasionin se leonë, është edhe punën si psikologe. Të dyat janë të mirë së ardhë, në. Puna gjithmonë është e mirë. Po studiojnë për marri diqka njëtë me punu. Në Kosovë më ndë që Malon më konë shteti, përveç që kur gjithë jetë nuk bënë për neve, po kreativ në Alen më bo. Po, nuk mund është më profesion... Me dalë dikën tjetër. Po, dikën tjetër. Profesionën këtë ras me pasion. Në bjetu diqish, blerim, besaj. Po, po, po. Ok, inteligjent me gjithë zhidje alternative. Gjithmonë. Vecëm do këtu më bërë shkate. Po. Të dashur mish, tashmë edhe procedura kryesore, ajo, ai momenti shumë pritur, pas 5 orëve, blirin sa në ka zhot, se ko gjaj kemi prit. Temperaturë shumë të ullë, në fillim, do me thonë, nëzihër të fura, do tjetë nëzitë, pas taj do tjetë 100 gradu në pjeku për 5-6 orë, zakonir 6 orë. Kështu që 5 orë, sërë që s'kemi kalu mirë, po edhe në ka zhot pak pritja, po besoja ka vlet, ta shumë e hajdi që ka dollë, ndimajon me hapë furën. Mashallah, shumë mirë po duket, besoj edhe në shije, po më përqin këto taman kuliqët gjanë, tamanone që i ha shumë, me mdojlë taman. Mundu nga mi bo formën e njëjtë, simetrike. Besoj edhe pjekja mirë, pas ka dojlë jo dhe te për e skuqër podin, minimal sakti. Varit ka njerë edhe prej shijes, mu më përqin pak matë pjekënë. Okej. Përqin pak matë pjekënë. Okej. Po, nuk do me thonë që nuk është e pjekun edhe njërë nëse ka pamjen pak ma të qirën. Ajo thohet, mirë po nuk temperaturën e ka ma të vogël, edhe ajo është shumë e mirë. E ta është të nga ka mejtë vëqë edhe procedura e shërbetit? Po, hirja shërbetit. Ok, shumë. Do me thonë, ftofet baklava edhe pastaj aqesim shërbetin e nëzet. Rikon. Vëqë mirë po duket. Shpresoj që ka më pëllqy.
Në shta po më qeni pa në bazë të tyres që jemi lodh paka, se kemi ardhë deri tek procedura besoje fundit. Pje kene pan, para prakisht kështë dalë super, një pike shumë e mirë, po normalisht thonë baklava, kurse ka dhe shërbetin, kështë që... Ashtë të mundet të qenë edhe pite. Kështë që po e cekmi edhe procedurën e fundit, që është procedura e shërbetit, ashtë të fundit ajo? Po, është të fundit, e fundit. Edhe më ndi vëqë me namitet, vëqë me ngra. Po, para se mi fillu, po të me thonë, a përgatit baklavën edhe për familjen të anë, shpesha e kërkojnë, a e mësuna shta me bo për tjetë edhe për vete. Po, edhe po, zakone, kur shka një ko që pregatis me përporësi, pas taj na bjerë madhe dhe neve dhe përësis edhe përporësi. Ke lidhje me restorante, kështu se i cikë edhe në fillim që e kërkojnë? Po, e kërkojnë, edhe do me thonë bashkëpunoj edhe me restorante. Sa në mirë. Po, në ndatë shumë të knaqën klientat. Po, besoj për këtë ata që dojnë e përësit e Blerina, veç e kërkojnë Facebook, po edhe për mes nëmrave të telefonit, Blerina Zbaklava, kështu që këtë ata që dojnë e përësit, e që më ka dit edhe me masa të këtu në dhe që shqitojnë ata. Ok, super. Hajde thashtë po këthejmi të këshërbetit. Masa, edhe shërbeti e dojnë atë rëndësi, e lunë rolin e vetë, bile shumë. Do me thonë, masa shkon 2 me 2 kg sheqer, 1 liter ujë. Unë, disa thonë që duhet me uzi shumë gjatë, prej atyre që unë e kom su, nuk lunë rëllë edhe shumë gjatë. Apo nëse nuk vendoset shërbeti si do të kamën si edhe baklava me shkohoq? Pa tjetër. Me ndë gjuna? Lunë rëllë edhe sa është e madhe dhe tepsia dhe sa është i trash brumi, baklava sa është e... Edhe për... Unë për baklavat e mija, zakonisht e zi shërbetin 30 minuta. 30 minuta, po. 5 minutat e fundit. Njërën tane që është danë me bo, 30 minuta. 30 minuta. Do me thonë shkon proporcion 2 me 1. 2 sheqer, 1 uj. 5 minutat e fundit i qesim edhe gjys limoni. I prejmë në fetat e hula edhe... Do me thonë 30 minuta pas pikës vlimit. Pas si që të merë val uj edhe 30 minuta vlan edhe pas ta është kohë. Okej, na po sistemojemi tek shporeti edhe po e dërgojmë po thjesht si parapri, e i paraprim që me tregu edhe që shbata, po e vendosëm edhe ujë? Bovë shërbeti si shërbet. Amen. Kur e shëgjët këtë shëqeru, po në fond rezultate, deli njërë. Hajde, po shkojmë. Shërbet është baklav. Shkojmë e vendosëm e atje edhe lëmë 30 minuta. Të dashë shikus, të ashtë të nga kam bete edhe pjesa besoj e fundit. E fundit është pjesa kërkimit, ajo pjesa që e pëlqej mas shumë ti. Po, pas pjekës, që të cikë edhe Blerina që ka zgjatë, sa ku procedura pjekës? 6 orë. 6 orë, po se harova. Të ashtë të kemi edhe pjesën e fundit, do më thonë, të shërbetit, që ka zgjatë, gati sa zgjatë se ti po i dema minë minuta. 30 minuta pas pjekës vlimit. Po, ja ke vendosë edhe 30 minuta. Baklava është në mos me ngurcu sheqeri. Ok, po, që shpa? Dhe me zonë është i... Nëse harruj me aqit, ndo shka pishet dhe... Më zëtë për njëve. Ok, pju kërsim prej kos, dhe më dhëmë veç pak procedurën e shërbetit, pas taj deri të kryen pizat tjetër. Hajde, Blerin. Pas taj sa duhet me përshu pasit vendosët shërbetit? Dhe me zonë, baklava është mirë kër është eftoft. Po. Edhe pushan... Baklava e këpo, ditën e dytë zakonisht është ma e shishme, ditën e dytë, tretë, nëse rinë ma gjatë, bëhet ma e mirë. Na po e prisë me vëqë pak, me pushu, me kërkujmë pak dhe me ajdojmë për njësër. Êshtë mbëlsirë shumë e mirë, sepse qëndronë ma gjatë, për në krasje me mbëlsirë atjera. Mundet edhe me u... edhe ngrire me u rujt. Se do mos kur është bajramin, janë fillim nuk ta, që hatë, hatë, kështë që ka fundë, të ka mitë edhe pak. Fillon mu hargju. Mu hargju. Atëherë kërë të të mojnë me hangë, atë se shkoj. Okej, do më të vishë vendosët për mbi. Po. E si nësa shkrit që ka dollë shërbeti edhe që cikë edhe të vend fillim, varët që shpërgatitet. Se cili përbërë se po efektin e vetë. Me njerë minë gjallë, po të regu që ka ko që s'ko më hangër baklavë, kështë që... Se të ta provojmë.
Të dashur shikues, tashmë vetë se kemi arritur në përfundim të krejt recetës. Siç po na qeni jemi shpërthu kupak, Blerina e iki përparsën, edhe unë e i ka sakon, dhe kemi arritur në përfundim. Vetë se Blerina na i ka tregu krejt detajet se qysh përgatitet një baklav. Keni mundësi këtu me pa, e pikur shumë mirë, përgatitur shumë mirë, edhe në fund keni me kome pas mundësi unë me shiu, po besoj edhe unë në shtëpite juaja ju ka arë një palakimie me përgatit, kështu që besoj keni me përgatit. Blerin, para se me kërku baklavën, po du me të falendru për zemërsisht, e kemi kalu një kod gjatë, një pjesë ditës me ty, besoj pasi e dim që merë kohën, ashtë ta kemi marë kohën, po na falë, edhe faleminderit shumë që ke pranu me nda këtë recetë, që shumë ndjeve sënë përgjësime njëve. Mirë shumë. Po du me të përgëzu që e cike që nuk e kohën asë njerë para kamirave nuk e dollë, po më pëlqeve që ke qenë shumë e lirshme dhe e ke nda me shumë pozitivitet këtë baklava me njëve. Që shumë ndjeve në përgjësi? Në përgjësi shumë mirë ndjeva, shumë relaksume. Shumë baklava besoj që kam ju pëlqyve. Po, po e kërkojmë tashtë, edhe kafët na i bërë. Na dhe shlirum për në angër mirë baklava. Edhe kafët i përgatitëm, kështu që po e kërkojmë baklavën. E kemi lanë me pushu, po e cikë me, mas shërbetit. Kështu që në isër kom ju dalë edhe ma mirë, hajde po e provojmë. Qështë nga ka dalë. Pak po e marë. Shumë e mirë. Besoj kanë me posë mundësi. Kanë të nga po kanë me marat, kanë me shiru dhe këta. Shumë e mirë. Veç shlumë shindurët, kështë që në qëta dje me qëta nuk mjaftona, kështë që të pësia ka mjaft. Sot dhe keni në dispozicion. Edhe kafët ashtë i pim, po po e bajmë na përmbyllën, që kemi zakonisht në përmbyllë. Falendroj shumë që ishe pjesë e emisioni tonë, edhe ndave një recit, jo të letë, ko gjatë vështirë, po ishte knaci shumë e madhe, falim diri qëmë. Po drejtojmë i ka kamerat, të dashur me që unë bashkë me Blerinën, kaluam një ditë shumë të mirë, besoj që këtë pozitivitet edhe rezatim kësaj recit e ka qëshme kemi për cilë edhe të kjo. Falim diri qëmë, për gjithi që keni interes, në shkruani edhe bo një pjesë që është edhe Blerina, diri avën tjetër, miru ta kofëshim, tong, tong. Falim diri, diri, shumë.